Shpëtim Duro është prezantuar edhe zyrtarisht në krye të Partizanit duke firmosur një kontratë tre-vjeçare me klubin e kuq. Tekniku i cili la Shkendine Tetovës për të rikthyer në Tiranë u prezantua nga presidenti skuadrës Gaz Demi, I cili theksoi se 54-vjeçari do të ketë rolin e trajnerit-menaxher për të arritur objektivat sezonin e ardhshëm, fitimin e kampionatit dhe kupës. Nga sot profesor Shpëtim Duro do jetë menaxher trajner I Partizanit. Mendojmë me profesorin të bëjmë një Partizan sa më dinjitoz. Dhe të mundohemi të arrim aty ku e ka vlerën Partizani. Edhe pse Partizani e rikonfirmoi 10 lojtarë, tekniku Duro deklaroi se nga ky moment do të bëhet konfigurimi I skuadrës, pasi ka futbollistë që nuk I përshtaten skemave të tij. Unë ta konsideroj domosdoshmë si sakrificë që po bëj në këto momente për Partizanin konfirmimet. Për futbollistët që do jenë për Partizanin e ri, do fillojnë sot edhe në ditët vazhdim. Ndërkohë bashkë me teknikun Duro janë prezantuar edhe dy blerje të reja për të kuqt nga kryeqyteti, Arbnonr Fejzullahu dhe Idriz Batha.